Merre me Long Show, çdo të premte, ora 20 në Top Albania Radio. Ja. Atëherë, siç e pam, siç e dëgjuam edhe nga jingle-i, u rikthyem në lojë, na kanë ardhur mesazhet e tjera, të lexojmë vetëm dy edhe pastaj rikthehemi në chat. Okay. Që kemi edhe Zhakun ti komentojmë tash, Zhakun e kemi thirrur si opinioniste. Pa. Dhe çdo gjë tjetër do e komentojmë. Opinion ke? Atëherë, më duhet një 50 litre ta prish për kokër qefit. Shumë mirë. Arsye vleshëm. Më mirë arsyeve. E bukur. Jo, po kemi pas. Sa të tjera kishin gjithë jo hallë, jo nafta, jo. Jo, kemi pas. Jo, njëri për shembull që mua më duk një arsye shumë e mirë ishte që vetëm kënaqësia që të vinë në studio dhe të takoj juve dhe të bëjmë muhabet. Shumë bukur, edhe kjo arsye vleshme. Kemi një mesazh tjetër i cili është i pari që e nis me një përshëndetje. Përshëndetje. Çkimi keni ju me Zhakun aty. Duhet një 50 litre ta dyfishoj te kazinoja. Me respekt, debitori 777. Kishte një mesazh përpara, kishte një kështu. Te japim Luizit sepse. Jo, nuk janë bigjoshi, janë pra siç janë këta për shembull që në Instagram janë me or. Pra si janë këto jaktinator, ky është kazinator. Okej. Është bigjoçi, është një nivel, është nivel më i lartë. Meqë kishim surprizë Lorën, kishim surprizë edhe Zhakun sot. Në fund fare Zhak, për mua vendosesh ti se kush do ta fitoj. Jo, unë vendosesh. Jo, kemi vetë ja, kemi vetë mision. Ta vendosë do të marrë telefon një njeri që të lidhet direkt me ne. Okej, super. Atëherë, ja, të kujtojmë edhe një herë numrin e telefonit dhe kalojmë tek tema. Pra, numri i telefonit është 069-442-8873. Një mesazh në WhatsApp, përse ju duhen mesazh në WhatsApp, përse ju duhen këto 50 litre? Kush na njeh, mos na nisni mesazhe ke numrat personal, se ju kemi borxh, mos na nisni mesazhe. Jo, ti ju nisni mesazhe, por nuk ka lidhje me lojën. Ja vetëm, çan këto mesazhe, ja tash përpara, ja tash përpara Erit. Tash Erit tash ti ma fut mua, sepse ti gjithkohë shitet tu që unë si njoh. Ti thua shkruaj mesazhin, edhe e shpall fitues. Ti mund ta bësh edhe ti me komshit e tu. Po mirë, unë kthej tash i pari. Tash unë shitoj ligun, kam përvetë. Ti mund ta kesh bërë të dhe ta akuzosh. Ja, kjo është një strategji e jotja. Strategji, ja loj, po dëgjoj, jemi. Pra, ose e bën ti për mua, ose e bëj unë për ty. Edhe dak, ose ne të dy do ja bëjmë emisionin dhe ndajmë. Unë do kisha dyshuar direkt se nëse dikush do të më kishte thënë ti ke angazhuar gjithë komshitë e tu, do kisha thënë mos e ke bërë ti. Ashtu. Po më akuzon mua? Duke që e ke bërë ti. Ku të shkomeni? Sa shkëstë janë gjërat. Pella. Një nga mesazhet. Sulë është brotja më e mirë. Po, një nga mesazhet ishte i lezetshëm sepse thoshte që dua të shlyj dyqanin që kam poshtë. Me 50.000 lek s'ma mërmëndja, apo jam 50.000 lek. Jo, 50 që të vjetër. 50.000 lek. 50 që të vjetër, e kemi sjaruar që në fillim. Atëherë, të gjithë e njohim advokimin e fort që Zhaktin Lekatari i bën Barazis Gjinore. Të gjithën gjë e përshëndesim me mas. Hey. Jo shumë, se nga barazi gjinore do kalim në diskriminim gjinor. Do jemi dorë gjitha që do kalim ne dhe... Ska diskriminim gjinor kur ka barazi gjinore. E për është ta njëra tjetërën. Nëse ka barazi, nuk mund të cënojmë një nga gjinit, ose... Po, një nga gjinit, mirë thash. Tani, Zhaku, ne që në gjenez... Po? Perëndia na ka hequr një brinj për t'ju krijuar lëndë. Ne jemi brinjë. Pra ne jemi hapur brinjësh vetëm për ju. Nuk është vërtet. Jo, ne kemi një brinj mangut, kështu thuhet me. Nuk është vërtet. Kjo është vetëm një teori dhe teoria fetare në cilën nuk besoj. Unë jam ateista, dieti ishte edhe dita ndërkombëtare e ateizmit, kështu që kjo është thjesht teoria fetare. Ka ditë ndërkombëtare e ateizmit. Po, ishte dita djeshme. Po, Zhaku është ateist, unë jam i krishterë. Jo, unë nuk besoj që unë linda nga brinja e një burri, sepse burrat dhe gratë lindin nga gruaja, pra gruaja jep jetë. Të gjithë burrat dhe gratë lindin nga gruaja. Nuk ka lindur askush nga burri. Po mirë, tash Eva dhe Adami. Eva dhe Adami, kush i krijoi? Atëre, nëse atëre. Nuk. Nëse Eva dhe Adami ishin bashkë dhe bën Kainin dhe Abelin, okay? Njeriu i pestë në botë, cili është?
Është jo, kishte një vllah tjetër. Cili është? Kishte një vllah tjetër. Atëre, njeriu i gjashtë në botë, cili është? Nuk kush pa... kush bëri marrëdhënie me jo, Censusi, Censusi nuk ka qenë kaq i gjarpri ishte i poshtë zemër, se këta ikën nga Edeni, gjarpri ishte në Eden. Dëgjoj, mund të qëndrojë në çes. Mund të qëndrojë në çes, kanë shumë interesin. Pra, le të themi gjërat ashtu siç janë, kështu që duke parë që nuk mendoj që institucioni i Kishës Katolike mund të promovojë në çestin, un them që gruaja nuk ka lindur nga prinja. Megjithatë ka shumë teori, ajo se dikush e kishte fare. Unë nuk besoj te teoria fetare, vazhdoj me fjetin. Megjithatë, megjithatë Jacqueline ka diçka. Siç e tham ne e vlerësojmë atë advokimin tënd për baratin gjinore, por ama më pëlqen të fjalë advokim. Si kam fol si Blendi Sala. Okej. Por ama duhet ta pranojmë që ne jetojmë në një botë femrash. Ja, pjesën më të madhe të gjërave jetike ne i kemi, ja kemi dedikuar femrat. Lavatricia, lavastovilja, tenxheria, tepsia, garuzhja. Ja, që të gjitha këto lekët, pra, të gjitha këto sende dedikuar femrës, ne i kemi vënë edhe emra femror. Po. Po kushtet tuta? Kushtet tuta, gjithë partia. Atëre. Nëse ti do kishe lexuar më shumë Erion, do kishe kuptuar që gjithë bota Ermir, është ndërtuar. Ermir, le ta haj Erionin, pse më lënë ta, le ta haj Erionin. Ti do kishe kuptuar që gjithë bota është ndërtuar nga burrat për burrat, për shembull që nga makina apo hapësira e sediles në makinë, e cila është e ndërtuar për gjatësinë e trupit të një burri. E po makina është makina. Ajri i kondicionuar. Nuk është pa Erion që nga Henry Ford ishte mashkull. Që nga ajri i kondicionuar, i cili është studiuar për temperaturën e trupit të një burri dhe jo për temperaturën e trupit të grave. Por vetë që ajo është me gradim. Sepse maksimumi dhe minimumi i përshtaten trupit temperaturës së trupit të burrave dhe jo të grave. Dhe kështu është ndërtuar i gjithë bota. Dhe ka motiv, është ndërtuar. Ka motiv Zhaku. Jo, nuk kam. Ka motiv sepse ju na stresoni neve kur jemi në makinë. A e bleve këtë? A e morë kalamaj? A shkove? Dhe ne stresoni. Ju mos bëni ironi me këtë temë, se do më nervozosh dhe do degeneroj situata. Ju mos bëj ironi me këtë. Jepi nervozoj. Jepi, çite. Sepse është shumë e shumtuar për mendimin tim, në një radio kaq të rëndësishme thuash që gjërat si lavatriçja, makina për të larë enët janë për gruan, sepse të lash shtëpinë dhe të lash veten është higjien dhe është bazike. Dhe i përket të gjitha gjinive dhe zgjidhjeve. Po e bëjmë, po e bëjmë. Nëse ti mendon që pasurtia i dedikohet të gruas, atëherë ti po thua që burrat e botës janë zhulca dhe janë pisanjosa. Jo, nuk mendoj që burrat në botë janë zhulca dhe pisanjosa. Përkundrazi, mendoj që pasurtia i dedikohet të gjitha gjinive dhe mund ta zbatojnë të gjithë gjinit. Pra një lavatriçe mund të përdoret dhe me një burrë. Po ti po thua që nuk kanë lidhje këto. Jo, nuk mendoj që objektet apo elektroshtëpiaket kanë lidhje me gjinin. Kanë lidhje me prakticitetin. Me praticitetin. Po mirë, nëse kërkojmë barazi gjinore, pse në rast e fatkesisht ne themi gratë dhe fëmijët i lutem të parët? Nuk është e vërtet, filloi lufta në Ukrainë dhe 11.000 trupa ishin vajza dhe gra. Në Izrael, të gjitha gratë mbarojnë ushtrinë dhe bëjnë 2 vite ushtrie dhe këtu ke burrat shqiptar që nuk bëjnë as 1 muaj ushtri. Kështu që nuk janë të vërteta këto informacione që ke ti. Nëse ne do flasim për barazi gjinore para punës, ne duhet të fillojmë të mendojmë se si është zhvilluar historia e njerëzimit, që kur ekziston njerëzimi, që kur ne kemi shtetin ligjor, që kur ne kemi rregullimin e parë të ndarjes së shoqërive në njësi më të vogla, që është njësia familjare. Pra sa herë që ne bëjmë analiza, duhet marrim parasysh shumë faktorë, sidomos ato historik për të kuptuar se cilat janë ato hapa që ne bëmë për të arritur deri këtu. Jo, nuk janë shumë të hershme, se ti po ta mendosh, njeriu ekziston në botë që 200 vjet. Dhe bujqësia për shembull që është elementi i parë i revolucionit njerëzor që ka bërë që të lindë prona private, që ka bërë që të lindë martesa, pra burri dhe grua të jenë në çiftëzim dhe që të ti të kesh kafshët e tua shtëpiake dhe ti zbusësh, ka ndodhur që 8-10.000 vjet që bie 5% e ekzistencës tonë në botë. Kështu që bëj llogaritë vetë që kur ekzistojmë ne në botë dhe që kur ekziston monogamia, martesa dhe të gjitha këto gjërat që ti përmende. Pra janë vetëm 5% e ekzistencës tonë në këtë botë. Rizim më tash, ha, rizim më tash, ha, po.
është që sa është që bëna ne që do thot që do thot ne kemi hyrë në borxh tani që ti thua nuk janë të saktë pse në borxh ka më shumë shefa kuzhine sesa shefe kuzhine për shkak sepse siç e kupton edhe ti kuzhina nuk është për burra nuk është për gratë por është për burrat është për burrat kuzhina a burra duhet gatuojë një kuzhinë është fantastike do ka një burra të brenda edhe për shkak edhe në veprat e artit njohim më shumë piktor sesa sepse grave nuk i jepë jetë drejta që të piktoroni edhe nuk i jepë jetë drejta që të piktoroni në emrin e tyre sepse një grua nëse do pikturoj, nëse do shkruaj, nëse do krijoj, duhet ta bëj edhe mbasi ka qenë nën, edhe mbasi është kujdesur për burrin, edhe mbasi ka larë pjatat, edhe mbasi ka larë rrobat, e mbasi ka bërë shumë gjëra të tjera. Sepse ka shumë kompozitor sesa kompozitore. Sepse një gruaje kur ishte Beethoveni dhe kompozonte, nuk i lejonte që të lejonte njëri që të shkonte të studionte muzikë, kështu që djema, keni pa kujdes. E ke pa dëshimin që ka dalë tash në fund me kompozitorin gjerman që lun Jo, nuk e kam parë. Çfarë ndodhi më atë? Jo, tregon një kompozitore gjermane që futet në treg si kompozitore muzike. Po shumë mirë. Megjithatë, domethënë në legjendat shqiptare. Ja ta mbylli gojë. Zanat e malit, zanat e malit kanë qenë femra. Ah, shojzovalle, po e kemi zanat e malit. Shojzovalle. E mujda në ligur. Zanushat, po. Zanat e fatit. Gjitha këto kanë një pozicione, profesione dhe ato e epin fuqin burit. Ato e epin fuqin burit, sa për dini. Atër, kuj kemi hyrë neve në hak, femrave? Po pse, ti me ndonë që ne në jetën tonë të përdiqme jetojmë me shtojzovalle dhe me zana. Pra unë për të jetuar në përdiqmërin time më duhet zana dhe shtojzovalle dhe më duhet një anekdotat e mujit dhe alilit. Mos ndro kanal, mos ndro kanal, kanal pak në publicitet. Mos ndro kanal, pak në publicitet, pak të dorim e vazhdim. E vazhdim më intereson kjo biset. Shfar këthuar, Erion? Ermire ka, Ermire. Lërja më Erion, të haj Erion, Oh, u kthyem prap në emisionin ton të dashur me Long Show, jemi me Jacqueline Lekatarin, që po shkruan mesazhe telefon. Jo, nuk po shkruan, duhet t'i lexoj Erionit, Ermirit, një mesazh që më erdhi, që ja thash edhe çfarë. Ndjekësit më kanë thënë të them që mos të luash futboll te fusha ime se do të nxjerrësh kavilje. Ah, të ke kërcënim direkte. Kjo që kujdes kur flet. Kujdes kur flet Bezhaku. Futboll amerikan aty ku kujdes. Vazhdoj. Megjithatë, po la mbisitim. Rikujtojmë edhe një herë lojën. Po, sepse ka ardhur. Po kemi edhe 5 minuta, edhe 5 minuta kohë keni për të shkuar. Ata kemi numrin e telefonit sa është? Po. Do të dërgoni mesazh në numrin 069 442 8873 dhe të na tregoni një arsye pse doni të fëni të fitoni një 50-çe. Ky 50-çe për ty. Keni 5 minuta kohë për të shkuar mesazhet tuaja. Dërgoni arsyet tuaja. Dhe do ta shpallë Zhaku fituesin. Kështu që jemi kaq transparent, jemi kaq transparenca, nuk jemi duar të pastra. Legët duhen të pastra që të vinë ti me një javë. E morëm pushtetin femrat. Ishte kënaqur ja ta zgjidhim. Po jo, se për këtë nuk gazim para asaj. Kaq pa ishte, u mor timoni, preu. Sigurisht, sigurisht un vi këtu dhe pilotoj, nuk e lë jetën time në duart të tua. Erion. Ata ajo që po shpresojmë është mos ta fitoj një femër, po ta fitoj një mashkull. Nuk e dim, nuk e jemi për barazigjinore. Po për barazigjinore, po më jemi. Ne jemi për mesazhin më të bukur, nuk ka rëndësi kush e ka nisur, burr, grua, si ka që është mesazhi. Në këtë rast ne nuk kemi për barazin, jemi për barazin e lojës. Barazin e lojës. Barazin e lojës pra. Pra, dërgoni mesazhet në 069 442 8873. Një motiv pse ju meritoni një 50-çe. Pa, shumë mirë. Vazhdojmë bisedën ku e lamë me Zhakun, se më pëlqen shumë diskutimi yt me Zhakun, sepse ti e more me shumë qejf që do ishte Zhaku, po të pashi po rrihet si. Po jam nuk është se po rrija si në radio, por puna është ka është e gjithë përvoja popullore që flet kundër Zhakut. Ka dal është ajo shpreha fle me pulat, nuk thot fle me gjelat. Po mirë, përvoja popullore thot edhe plumbim paj, edhe kjo domethënë që është e mirë. Përvoja popullore thot edhe që gruaja lind në der të huaj dhe shkon te shtëpia vet kur martohet. Kjo domethënë që është e saktë. Pra kjo përvoja popullore nuk është duhet marr gjithmonë at literam, sepse është përvoja njerëzve që kanë qindra mijëra vite që kanë vdekur dhe ndoshta vlerat e tyre nuk më na përfaqësojnë më ne.
Kështu që edhe përvoja popullore duhet marrë për atë që është një traditë e rëndësishme, një simbol i kulturës tonë, duhet lexuar, studiuar, po jo zbatuar, ëh. Jo, këtë tregon që jemi një shoqëri maskiliste. Jemi sigurisht një shoqëri maskiliste. Sigurisht lavatriça, lavastovilja, elektroshtëpia, ti kemi bërë të gjitha për ju gra. Kushtetuta. Faleminderit, ëh. Po dhe kushtetuta, kushtetuta. Po, po, janë të gjitha pajisje që punojnë vetë. Tavolina, makina, faleminderit. Ti vetëm shtyp një buton deri. Ka pasur njerëzimi i matriarkatit dhe nuk ka funksionuar, kështu që jo, ka funksionuar dhe prandaj bota atëherë shkonte për mrekulli sepse ata e kuptonin që gruaja jep jetë dhe gruaja është e magjishme. Po, si Kleopatra, për shkakun që pristet botë. Si Julius Cezari, si Julius Cezari, çfarë bënte Julius Cezari? Çai për të dhënë flokët Kleopatrës ndërkohë që ajo vriste priste. Të njëjtën gjë bënte pra Antoni, Mark Aureli ishin të dy bashkë. Mark Aureli ishte. Mark Antonio, po Mark Aureli ishte filozofi, imperator. Mark Antoni, çka ke thënë? Tu e ke fusha ime. Po, edhe Julius Cezari ama ishte, kishte të dy. Julius Cezari, atë Julius Cezari u vra nga Cassi, nga Cassio dhe nga Bruti. Kishte të dy të dashur. Mark Antoni bëri atë monologun e famshëm. Po kishte të dy të dashur. Kush? Kleopatra. Kemo. Po mirë, pse hahte nga dy krahat? A e shikon pra? Atë, ah, po paska qen. Ishte Queen. Queen paska qen. Po. Se ju nuk bëni tetën gjë sa. Kokra Queenit. Ne keni të pashaportizuar. Jo, ne pse ne nuk e kemi të pashaportizuar? E keni menduar ndonjëherë se si do ishte bota nëse gratë do kishte të drejtat që keni dhe ju sot? Nëse do ishin të legjitimuara të bënin zgjedhjet që bëni dhe ju burrat sot, e keni menduar ndonjëherë? Besoj që po i bëjnë, nuk po i bëjnë thua? Po ti shaka e menon më shumë vite është ta shohim. Sikur ishte e kundërta që ne e mendoj, do ishte më rëndë. Ja, po jo, mendon këtë kështu që po them për shkak të sikur Zoti apo megjithë ja të ishte nuk beson te Zoti. Në fjalë burrat të kishin orgazma të një pasnjëshme dhe jo gratë. A imagjinon se mund kishte nov? E shikoj se sa shumë keni. Çfarë do kishte ndodhur? Na nuk e di. A nuk e di këtë? Asgjë. Nuk e di. Në çështje organizimi. Asgjë e jashtëzakonshme nuk kishte. Atë pas ka ardhur një mesazh tjetër, ta lexojmë shkurtimisht. Sepse është për gratë janë shumë orgazmike, prapë tregon për epërsinë e gruas, kështu që ju nuk e di. Vazhdimisht vazhdoni e thoni që jemi më të vegjël. Un jam pro, un jam pro. Jo, ne jemi më të kontrolluar, ne jemi me mas, nuk jemi si ju që nisni diçka zinë me probleme. Un jam prokuror edhe mua. Shoqë, është shumë i shqetësuar sot, siç apo bëna shkon me gratë, nuk e kuptoj. Ti ken gratë gjithë sepse ne pra do gratë punojmë, pra do gratë jetojmë. Pra do gratë jetojmë. Bravo. Po do të janë to, e gjithë dhe direkt e domethë. Jo, po nuk jam maskilist. Se po ti jam maskilist, nuk do isha martuar. Nuk do isha botë rreth mimi me zonjën time. Ka dhe një vajzë. Po vajzën si e mban? Bo. Po si më? Ja. Ti themi gjëra të tjera siç janë. Ogendi, kur na doli feministi që ke bë tatuazh te krau, ke bë kapedan sulon. Çi kapedan sulon? Verrin e ke bë aty. Do të kemi një moment i rëndësishëm në karrierën e vet. Ja, un ka një moment i rëndësishëm në karrierën e vet. Kam emrat e fëmijëve, iniciatat e vet, TET, që është numri infinit, teta është numri infinit. Edhe janë fruti i zonjës time. Un traktoristi ishte, un traktoristi. Un vetëm un punova kokën bula farën po. Erion është mirë. Okej, ka ardhur që biles un kam pasur një teori kot e kam menduar që mund të quhet edhe blasfemi kur lutesh në kishë ati bie dhe shpirti i shenjtë. Un kam menduar që shpirti i shenjtë mund të jetë femra. Po, edhe mund të jetë. Po jo, sepse Maria ngeli shtatzën me shpirtin e shenjtë, kështu që nuk mund të ngeli shtatzën me. Se ti nuk e beson që Maria ka ngelë shtatzën me shpirtin e shenjtë. Po mi zakja un po them sot po shumë në ditët e sotme ne bëjmë arrim dot të një femër me in vitro një femër që është s'ka kurrë asnjë marrëdhënie seksuale. Po, ka ato me menstruacionet e ka kurrë. Duhet gameti maskullor, duhet qeliza maskullore. Po sigurisht, atë kur e bokemi ne, se paska bën Zoti atko. Jo, po qeliza maskullore. Zoti e ka lënë Marinë shtatzën, kështu e thot Bibla nëpërmjet shpirtit të shenjtë. Shpirti i shenjtë pra fruga e shenjtë. Shenjt nuk mund të jetë grua, do të jetë burr, sepse nëse Maria është grua dhe ka qelizë femërore, atëherë ka shpirti i shenjtë. Jo, shpirti i shenjtë fryma jetë, gruaja ka ovocitin, mashkulli ka spermatozoidin. Atë shpirti i shenjtë, dëgjoj. Pra po themi gendi që qynë atko. Por e nuk e dalim dot çaku deri po të shihim. Pra gjuna po grat na e merrin shpirtin. Po çile me të shenjtë, pa të shenjtë, pa sigurisht. Për ju. Shpirti i shenjtë dëgjoj, tash i bëjmë që mos bëjmë bash gjasë me mi. Po Maria Magdalena si Gjuani e Megur, ëh, kështu që jo. Besimtar katolik, kështu që mi pra që të rrezë Zoti ka bë edhe burrin dhe gruan edhe i ka kriju, i ka kriju. Mendoj që secili, domethënë në një botë lirë si kjo e sotme, është mirë që secili të zgjidhë teorinë e vet, e ardhjes son në botë dhe
të respektojmë mendimet dhe kopi mekanizmat që secili nga ne ka zgjedhur. Unë mendoj, kemi akoma mesazhe? Po kemi. Momenti që kemi mesazhe. Lexojmë mesazhet e fundit që ne ta shpallim fitusin. Që do e shpalli Jacqueline. Atëherë edhe mesazhi, edhe mesazhi tjetër që nga apo i botës së financës. Po thotë më duhet 5 ditë ta investoj në bursë. Nuk ka shesh. Ja shumë 5 ditë. Zak, me gjithë mesazhet kam mendoni se mund fitoj. Ti do të shpallësh ti fitusin. Po, unë do doja të zgjidhja një mesazh pozitiv i cili do t'i bëj rrush akumbulla këto para. Dhe më pëlqeu mesazhi i benzinës që do t'i hedhi 50.000 lekë të pjota makinës, benzina po naft. Jo benzinë sepse e ka përdor vetëm me gaz, ai ta. Benzinë, okay. Tjetër ku pëlqeu? Dhe jo, këm pëlqeu që dhe pjesa e mesazhit ishte që të lutam, do mpëlqente që edhe të vija në studio me ju, do ishte lezetshme, kështu që ai është mesazhi. Mesazhi ishte si ndar në dy pjesë mesazhi. Ah, e kemi në linjë. Josif dhe kemi në linjë Josifin. Josif e kam? Alo. Përshëndetje. Oh, përshëndetje Josif. Mirëserdhe. Fitove. Përshëndetje fitue. Të shpalli Jacqueline që është feministe, po nuk është se ju urren meshkujt. Po jo, unë i dua burrat. Janë fantastike, janë qenë mrekullueshme. Kanë makinë dhe kanë parkuar makinën këtu dhe po ngjoja zhakun këtu. Gëzuar Josif, ti e fitove 50.000 lekëshin, mund të bësh ç'të duash. Do të bësh në emision dhe do ta marrësh live 50.000 lekëshin pa diskutim. Do ishte arsyeja më na pëlqeu të gjithëve. Po, na pëlqeu mesazhi, ishte lezetshëm. Dhe do të Josif, ne do të marrim në telefon pasi të mbarojë emisioni për të folur për detajet. Dhe kur themi detajet nuk ka pazare për 5 ditë. Se detajet është i çik si fjalë. Jo, tash ti betohu që nuk njeh as mua, as mirë, as Zhakun. E besojmë, besojmë, nuk ka nevojë, nuk na njeh. Ashtu. Josip, atëherë ne do rilidhemi sërish me ty pasi të mbarojë emisioni. Kemi të premten e ardhshme në emision, mbaj telefonin çik edhe të njohim nga afër se na pëlqeu dhe ishte më i sinqertë. Kalofsh mirë. Bye. Natë mirë Josip. Natë mirë. Oh, bashkë po afrohemi drejt fundit të emisionit ton. Fituesi na shpallën. Po, po, patjetër e shpallën. Por loja do të kthehet sërish javën tjetër, javën e ardhshme. Po, në numrin e njëjtë të telefonit. Dhe ndërkohë numri i telefonit është 069-442-8873. Por është për javën e ardhshme, sepse ne fituesin e shpallëm. Ishte Josifi. Do të kemi të tjerë fitues e të tjerë shpërblime. Se do jetë javë për javë një 5 ditë për ty, do e kemi javë për javë, kështu që ndërkohë unë nuk e di se si ndihet Jacqueline në momentin që kush ka qejf ti bëj shpallëm një fitues mashkull. Vetë mund të drejtohet, mund të drejtohet. Po shumë mirë, unë nuk e urrej. Si është kjo dyqani ke lagje, për shembull mund ta financoj një dyqan të lagje i 5 ditëshe për ty. Mund ta financoj dhe ne do i përmendim këtë temën e biznesit. Ç'do thoje për faktin që ne shpallëm fitues një mashkull? Atë zgjodhi Jacqueline, nuk e zgjodha. Jo, ja. Ku do me dalim? Ne jemi të maskulista. Ti je e ftuara e katërt. Ne kemi pasur dy meshkuj, dy femra në vajza dhe gra. Po dy burra dhe dy gra. Pra, ku ka më balans se kaq? Më transparencë, më pasërti, më barazi. Ne kemi apo si burrat. Po ja, pra herës tjetër do fitoj një grua, do ket barazi dhe do e bëni si burrat, pra që burrat e bëjnë kaq mirë. Jo, se ishte konse ti ngloj keq kjo si burrat. Po burrat me që burrat e bëjnë kaq mirë dhe bëni edhe ju. Pak sekonda që na kanë ngjerë në pak momente që na kanë ngjerë ta pyet Zhaku sepse nesër në Prime, në Big Brother kemi dy femra që janë dy femra. Janë kok më kok. Kështu që nuk ka barazi gjinore. Jo. E shikon, duhet të fitojnë femra, dominon femra. Unë nuk po të pyet Zhak dhe me të ngacmuar fare se kush mendon ti që do dalë sepse atë vendos publiku, nuk e vendosim ne. Por sigurisht unë do kem shumë kënaqësi nëse do jem nesër i ftuar në që të flasim. Edhe ta diskutojmë aty sepse Të dyja un kam edhe rezervat e tua. Ke rezervat e mia. Me njerëz po dele keqja. Po i quajmë rezervat e tua. Qis po dele keqja që ka gjinesa. Ke rezervat e tua. Po jo, pa rezerva sepse ajo është një lojë dhe vendos publiku, kështu që ne nuk ne urojmë që të fitojmë më i miri. Pa diskutim, ajo është një lojë dhe ne shohim bimën, na ka përfshirë të gjithëve, por shpresojmë që të kesh hapësirë për të thënë rezerva sepse me sa kam parë dhe dëgjuar, Zhaku nuk mban rezervë. Çfarë ka i thot?
Edhe gjë të mua më vjen mirë që publiku i biku vazhdon dhe më përmend akoma, qoftë edhe në më vjen mirë edhe mua. Sepse do të thotë që pas kam lënë diçka. Unë më merr dikë që dole sepse mendoj që ishte vetëm fillimi edhe ndoshta nuk kishte gjetur ende atë hapësirën apo metodën e duhur për të shprehur edhe me duke të njohur pa nga jashtë duke ditur ato karakteristikat e tua shpirtërore. Ndoshta më largoj publiku për tonin tim të zërit. Po do kishte bërë gjëra të tjera mendoj unë. Gëndi, që do fotë gjaku me këtë që më erdi keqë që dole, mos do të hedhi në ide këshu largë e largë pa... Ku do të dalë, si që të rikëthejmë prapë për program, po jo... Shiko, mos doja dili aty, po... Jo. Po thamë vetëm që unë mendoja që nëse Genti do kishtë ndenjë më gjatë, do kishtë kryuar situatet të këndshme aty, do kishtë nga të smuar, edhe pa, pa, pa. Të me dorisht do e kishtë menadxuar gëgja mirë, do kishtë marmali, pa... Pa pasur gjëra personali me askënd aty, jurojmë gjive që kushet me mirë, dhe ta fitoj. Kemi arritur në fund të emisionit tonë. Kemi arritur në fund. Të merrem me Long Show, kënaqësi që kishim në studio, kishim në Jacklin Lekatarin, folëm për shumë gjëra, shpallëm një fitues, Josifin, ty sta mbajti nga Zhaku se kujtove kishte lind. E ha. Ne urojmë natën e mirë të gjithëve. Natën e mirë nga Merrem me Long Show, si jemi dëgjojmë të premten e ardhshme.